Njëherë faleminderit për pjesëmarrjen juve që na erdhët këtu edhe na Ua më jepet rasti të falenderoj bashkinë me gjithë çka stafin, atë klubin e sportit e të notit në veçanti. Por është dita më e gëzuar, më e lumtur e jetës tonë. Dhe kjo një maratonë e pa harruar as edhe një herë, as edhe një herë. Për ne është sikur ai është gjallë sot, për ne është ai sikur na ka gëzuar, sikur e kemi midis nesh. Unë i falenderoj të gjithë, i falenderoj të gjithë, të gjithë pa masë. Edhe vllai nga Amerika ka ardhur për ta nderuar atë. Në fakt tashmë emri vllait tuaj mban Agron Ruvina mban emrin ja, të maratonës. Po. Maratonës. Po. Është një nderim për figura të tilla të sportit. Është nderimi i madh biles për figurat e sportit dhe për gjithë ata që marrin pjesë, se ka nga gjithë rrethet që marrin pjesë, e nderojnë edhe vinë për nder të tij vinë. Ka nga Vlora, nga Durrësi, nga Elbasani, nga ska, nga ska, që janë do të thënë të pranishëm në çdo vit që nuk mungojnë as edhe një herë. Dhe si sivjet, kjo maratonë nuk është bërë asnjëherë. I falenderoj shumë nga zemra të gjithë që e bëjnë këtë.